أشهد أن محمد رسول الله. Emrin Allahut të plotfuqishmit, Zot të gjithëmshirshmit. Falënderimet janë për Allahun Xheleshanu, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me profetin ton dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam, me familjen e tij, me shokët e tij. Dhe lus Allahun Xheleshanu që edhe ne ta përfshi Zotin në mëshirën e tij, si pasues e si ndjekës të Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam dhe të gjeneratave të para, sahabëve ridwanullahi alayhim. Siç dihet nga dietarët e Islamit, kur njeriu do të kryejë një vepër, sidomos vepra të rëndësishme, për shembull siç është namazi, përgatitja për namaz nuk fillon në tekbirin fillestar. Domethënë Allahu Akbar dhe filloi përgatitja për namaz. Përgatitja për namaz fillon që përpara se me shku tek namazi. Pra që në momentin që e bën njet, që të shkosh me u falë namazin, që është momentin që e merë avdesin me kujdes, që është momentin kur ulesh pak, që të bësh pak dua edhe dhikër, kur të hysh në namaz, ti jesh pra i përqendrume dhe të kesh mbledh përqendrimin tënd me lejnë Allahu Xheleshanu, që të përfitosh sa më shumë nga namazi. Po ashtu, edhe për agjërimin e muajt Ramazanit, përgatitja për këtë vej për kaq të madhe, edhe të dashur tek Allahu Xheleshanu, nuk fillon në momentin që starton muaj Ramazanit. Neve kemi përmendur se njerëzit ose besimtarët e parë të devotshëm jetonin me Ramazanin gjithë vitin. Gjysmë muaj para se të vitë Ramazani, i luteshin Allahu Xheleshanu t'ia mundsonte që të arrishnin Ramazanin. Dhe gjysmë muaj mas Ramazanit dhe gjysmë vitin, falni, mas Ramazanit, i luteshin Allahu Xheleshanu që ti kishte pranuar adhurimet Ramazan, sepse të gjithë potencialet dhe të gjithë mundësit ato i shkrishin edhe i dërsin në Ramazan. Pse? Po, kur dëgjosh që në muajin e Ramazanit hapen dyert e parajsës edhe mbyllen dyert e xhehenemit, thu u hapën dyert e mirësisë dhe u mbyllen dyert e të keqes. Kur dëgjosh që shejtanët janë kufizuar maksimalisht edhe i thuhet atij që ka dëshirë me bë mirë, e ke rrugën të hapme, dhe ati që do me bo keqe, e ke rrugën e kufizume dhe shtigjet e ngushtume, pra njeriu në këtë moment e kupton që në muajin e Ramazanit është mundësia që t'japi pra sa më shumë, dhe është mundësi shumë e mirë për misimi me lejnë e Allahu Xheleshanu që t'fitoj faljen, mëshirën e Allahu Xheleshanu, pse jo edhe t'shpëtoj nga dënimi i Allahu Xhelaluhu. Pikrisht kjo është edhe tema të cilën e ka përgatitur edhe Hoxha Ahmed Kalaja sot. Ramazani si mundësi përmisimi për gjithë secilin prej nesh dhe si mundësi afrimi edhe më tepër me Allahun Xheleshanu. Mos t'i hajmë më shumë kohën. Zoti ju shpërbleftë dhe juve vëllezër të nderuar, me lejen e Allahut Xheleshanu, le të vazhdoj pra Hoxha jon, Allahu ja shpërbleftë për përgjigjen e ftesës dhe për fjalët që do të thotë, dhe Zoti na bëf që të përfitojmë sa më shumë prej fjalëve të dobishme dhe t'i vëmë ato në praktik. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslimen kathira. Allahumma inna nes'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw 'amal, wa na'udhu bika min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw 'amal. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده. نعمنا الله تجد مشيش متمشيروست فلندرم اللهم زوتن أفيتم تبرتات krijuesin e botrave. Mirësitë dhe bekimet e Allahut qofshin mbi dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam,
si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelalu i lutem duke thënë: O Allah, o Zoti im, ne prej teje o Zot kërkojmë xhenetin, e sa ti jemi gjallë, o Allah, na e mundso që të punojmë, të veprojmë dhe të sillemi ashtu siç ka hije banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit. Sa ti jemi gjallë, o Zot, na e mundso që të ruhemi nga çdo gjë që mund të bëhet sebeb për ne për të dënuar në zjarrin e xhenemit, prej fjalëve, prej veprave apo prej sjelljeve. Allahu të lutem, o Allah, o Zoti im, na forcoj imanin dhe besimin. O Allah, o Zotu ju, na i rregullo punët e ahiretit, sa atje do të jetë kthimi ynë. O Allah, o Zotu ju, na i rregullo punët e kësaj bote se ne këtu po jetojmë. O Allah, o Zotu ju, bëje jetën tonë shkak dhe sebeb që me tët na përmirsohen dhe të nashtohen sevapët dhe të mirat. O Allah, o Zotu ju, bëje vdekjen tonë shkak dhe sebeb që me tët na ndërpritën gjunahet dhe mëkatet, se ka njerëz që largohen nga kjo botë, një po libri i gjunaheve ju mbetet hapur, Zoti na ruaj. Allahu xhalla xhelalu i lutem që të jemi ne të gjithë pa përjashtim pjesë e përgëzimit dhe lajmit mirë që ka dhënë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam kur tha: sa herë që besimtarët mblidhen në një shtëpi për shtëpive të Zotit për të lexuar Kur'an ose për të përmend Allahun, mëshira e Zotit do të derdhet mbi ta. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, Zoti na qetësof zemrat dhe shpirtrat. Do të rrethohen nga melajket, lus Allahun që bashkë me ne të jenë dhe melajket e Zotit, e Allahu do t'i përmend atje ku është ai. Lus Zotin e madh që të jemi ne për aty në njerëzve të gjithë, për aty në njerëzve që Zoti i përmend atje ku është ai. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur këta njerëz çohen nga këto takime dhe tubime, një zë thret nga qielli, çohuni se Zoti ua ka fal gjunahet, gjithat këqijat që i keni pas, Allahu ua ka kthyer në sevape. Allahu na bof për këtyre njerëzve të gjithëve, ya rabbel alamin. Amin. Falënderoj hoxhën e nderuar Imam Bilalin, i cili na e dha mundësinë duke na ftuar për këtë takim, për këtë temë që mendoj se është shumë e rëndësishme, tema mbi muajin e Jusufit alayhi salatu wasalam. Kështu kanë thënë ulemat dhe dietarët, shembulli i Ramazanit tek Zoti është si shembulli i Jusufit tek Jakubi alayhi salatu wasalam. Edhe pse Jakubi kishte fëmijë më të mëdhej që i dilnin krah për hallet e jetës, faktikisht zemra e Jakubit ishte e lidhme me Jusufin alayhi salatu wasalam. E Allahu xhalla xhelaluhu, megjithse ka muaj të shenjtë, hum të tjerë që kanë vlerë shumë të madhe tek Zoti i gjithësisë, faktikisht shumë mirësi dhe bekime i ka dërt në Ramazan, gjëra që nuk ua ka lënë faktikisht muajve të shenjtë. Allahu xhalla xhelaluhu e përzgjodhi Ramazanin mes muajve të tjerë për bekimet e mëdha dhe për begatit e mëdha që i madhi Zot ka përgatit pikrisht në këtë kohë të vitit lunar, në këtë kohë të vitit hënor. Normalisht adhurimi i agjërimit është adhurim shumë i veçantë. Është adhurim i veçantë se të bën që të shkëputesh nga ajo që është jeta jote. Fundja fundit njeriu si jeton? Njeriu jeton më të ngrënë dhe më të pirë. Dhe vjen një adhurim i cili të shkëput nga e ngrëna dhe e pira, dhe nuk të shkëput dhe kënaqësit normalisht, dhe nuk shkëput natën. Për shembull, thot njeriu, haj s'po ha dhe s'po pi nga akshomi deri në agim, edhe po ja rras gjumit edhe se ni fort. Jo, thot, s'ke për të hungur dhe s'ke për të pi dhe s'ke për të kënaq nga agimi deri në perëndim. Kjo është çështë. Pa Zotin mot po të jep një mesazh se nuk është gjithçka e ngrëna dhe e pira. Nëse e ngrëna dhe e pira nuk duhet të jetë numri 1 në jetën tate. Nëse faktikisht e ngrëna dhe e pira, pavarësisht se bëhet sebeb i sherrit, i përçarjes dhe i problemeve mes njerëzve, faktikisht nuk është ajo që duhet të jetë kaq e rëndësishme. Sepse pejgamberi sa më tha, ma mela ibn Adam wi'an sharran min batnihi. Njeriu s'ka mush enë më të keqe në këtë botë se sa ena e stomakut të tij. Bi hasbi ibn Adam luqaymatin yuqimna sulbahu. Do të mjaftonë njeriu disa kafshata për të mbajt veten e tij dhe jetën e tij. In kana wala budda fa'ila. Nëse e ka të domosdoshme që do me hunger,
Atëherë fëthulluthun li taamihi, fëthulluthun li sharabihi, fëthulluthun li hawaihi. Atëherë le të ndaj në tre pjesë. Një treta për ushqim, një treta për lëngjet, dhe një të tretën të lëj të lirsh me bosh. E kur po flitshin dy veta, i thot njëni tjetrit, i thot o vllapo pejgamberi sa më thot një treta, një treta, një treta. I thot ti shif një treta të tuja si një treta të mija i mas vetë. Faktikisht, vjen ky muaj, muaj i Ramazanit me këtë adhurim. Tani ne mos bëjmë rolin e çuditshëm dhe themi Ramazani është i lehtë, agjërimi është i lehtë, robi se ni hiç Ramazanin, e vërteta është që e ni. Sidomos ato ditët e para e ni që ç'ke me të. Për këtë arsye kur vjen koha i gjindis për shembull, robi do të qetësohet, mundësisht mos i flasë njëri, mund si shtrinjet diku me i vend që është çik i ftohtë. Kjo është e vërteta, apo nuk është kështu? Kjo është e vërteta. Faktikisht ai sjell një lloj lodhje dhe dobësie për materien, apo shpirti është shumë mirë. Shpirti ndihet shumë mirë. Sepse shpirti lirohet, çlirohet nga ngërthimi që i ka bën materia. Për këtë arsye gjen njeriu në Ramazan që bën vepra të mira, bën punë të mira, bën punë të mira dhe nuk ka ngopje. Pse? Se ka marrë çlirim shpirti. Adhurimi i agjërimit, ky adhurim i mrekullueshëm për cilin ne shpresojmë prej Zotit që të na japi ymër deri në Ramazan, faktikisht është adhurim i veçantë dhe adhurim i mundësive të mëdha. I mundësive të rregullimit të raporteve me Allahun. I rregullimit të raporteve me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. I rregullimit të raporteve me familjen, me bashkëshorten dhe me fëmijët. I rregullimit të raporteve të tua me veten tate, me nefsin, me shpirtin. Për këtë arsye, faktikisht Ramazani është okazion. Dhe është mirësia e Allahut e derdhur në tokë. Herë pas here Zoti i Madh Allahu derdh mëshirën e tij në tokë. Po si që ndodhë në Ramazan, nuk ndodhë në një kohë tjetër. Si tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, fa inna lillahi fihi fi kulli lejletin utaqaun minan nar. Në çdo natë prej netëve të Ramazanit, Allahu çregjistron emra njerëzish nga regjistrat e xhehenemit. Dhe natën e fundit të Ramazanit ndodh edhe ajo që ndodh më shumë se çdo herë tjetër në historinë e vitit. Natën në cilën shumë njerëz si rallë herë që regjistrohen nga regjistrat e zjarë gjenim. Kështu që Ramazani është nafhatun, adhimetun, më rahmeti Rabbil Alemin. Është një pohiz e madhe mëshire e Allahut që derdhet në tokë, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, men huri me khajra hafa ka duhurim. Kush privohet nga kjo pohiz e madhe mëshire së Allahut gjelë gjelalu, s'ka për të bo hajër në herë. Pejgamberi Zotit Sasem, duke në gjithë minberin, tha tre herë, amin, amin, amin. Dhe e pyton o pejgamberi Zotit, ti sot bonë e diçka që se ke bo asë i herë. Ke thonë tre herë të unë gjithë minber, amin, amin, amin. Kale e tani Gjibril Fekal, ja Muhammed, ragi me emfu mërin, e dreke hu Ramadan, felem ju gëferle. Ragi me emfu mërin, e dreke e bëvejhi, o hadë hu ma felem, jedu khëllil gjenne, rëgi me emfu mërin, dhukir të indahu, valem ju salli alejke. O Muhammed, u të hej zvarë për në gjëhenem a njëri, që e zënë Ramazan i gjallë e nuk i falen gjunahet. Subhanallah. Gjibrili është duke bo dua, dhe pejgamberi sa sërem është duke thonë amin. E kupton të se qëfar dua e është kjo bëja. O Muhammed, o tërhejt zvarë për në gjëhenem, pra pa pik mshire, po shtrimi më i madhë, zvarë për në gjëhenem. A i një që e zënë Ramazan i gjallë, e si falen gjunahet. Pra o ka mundësi njëri ju në Ramazan, që dali i larë nga gjunahet, o s'ka mundësi tjetër, si që është rasti i Ramazan. Thuaj amin, thash amin. Pastaj tha, o tërhejt zvarë për në gjëhenem, a i një që i ka prindrit gjallë, e Zoti nuk i jep xhenetin. Pra me i pas prindrit gjallë, mos me fitu xhenetin është e pa mundur, së nëdhë kur. Me respektin dhe dashurin dhe kujdesin dhe i tyre, ke për ta fitu xhenetin. Ose njërin për i tyre.
E nëse kjo ndodh me prindrit gjallë apo njonin prej tyre dhe ti nuk e fiton xhenetin, s'ke për t'ia parë hajrin vetes tatë në ahiret. Thuaj amin o Muhammed, sa thash amin. Sa u të rejtë zvarë për në gjenë me njëri, që kur ti përmendesh në mexhlis, a i nuk thot, alehi salatu e selam, ose sallallahu alehi e selam, pra nuk qënë salavatën bë ty, thuj amin, thash amin. Pra Ramazani është një mundësi e madhe dhe një mshirë e madhe Allahu Gjellë Gjellalu e derdur në tokë për njerëzit. Imami i Zotit është përbleft, përmeni diçka për para. Tha hapën dyrët e xhenetit. Tha mbyllën dyrët e xhehenemit. Tha pejgamberi sa sem shehrun mubarek, muaj i bekuar, muaj i marsis. Muaj në cilin Zotë Gjellë Gjellalu fshehu një natë, që është më e vlefshme se 1000 muaj. E kush nuk i arrin mirësitë e Zotit në këtë muaj, kur mund të arrijë ky njeri mirësitë e Zotit? Kur mund ta kapi njeriu mëshira e Zotit, po nuk e kapi në Ramazan, që është muaj i mëshirës? Atëherë Ramazani është muaj i mundësive të mëdha në raportet e tua me Allahun Xhelal Xhelalu. Pse? Sepse në radhë parë ky muaj ty të bën që të ndjesh praktikisht robërimin ndaj Zotit. Ne gjithë themi jemi robër të Zotit, jemi ibadullah. Po faktikisht ky Ramazani ta tregon me vepra që ti je i nënshtruar ndaj Zotit. Pse? Ky Zot që të ka thënë gjatë gjithë vitit bëj çfarë dush, brenda halalit, thotë në Ramazan, jo, s'ke për të bërë çfarë dush, me veten tatë dhe me halalin. Ke për të privu nga agimi deri në perëndim. Dhe ti si robi i Zotit, thu po Zotim. Do ti o Zot që mos haj, nuk haj. Do ti o Zotim që mos pi, nuk pi. Do ti o Zotim që mos të kënaqem, nuk kënaqem. Ça thosh ti o Zot bëj unë? Si thosh ti o Zot? Unë jam robi jot. E ti je Zoti im. Pra ti tregon robërim ndaj Zotit Xhelel Xhelalu, nënshtrim ndaj Zotit Xhelel Xhelalu. Dhe ky nënshtrim është i dukshëm. Dhe ky nënshtrim ndaj Zotit me Ramazanin tregon besimin tat. Për këtë arsye, Allahu i Madh si i thirri muslimanët në Kur'an kur ju foli për Ramazanin dhe për agjërimin, ju tha: "Ya ayyuhalladhina amanu." O ju që keni besuar. Pa çdo njeri i cili agjëron në Ramazanin, ju ka përgjigjë Allahu kur tha: "O ju që keni besuar." Pa ti tregon robërim ndaj Zotit. Ti tregon nënshtrim ndaj Zotit, ti me Ramazanin trego se je besimtar në Allahun Xhelel Xhelalu. Sepse s'ka logjik që njeriu të bëjë një sakrificë që zgjat 12 apo 14 apo 16 apo 17 orë në ditë pa pas iman dhe besim në zemë. Që agjërimi i Ramazanit është tregues i besimit të njeriu në zemrën e tij. Dhe kjo e bën besimtarin që të lidhet edhe më shumë me Zotin e tij. Për këtë arsye njeriu në Ramazan e ka më të lehtë komunikojë me Zotin e tij. Sepse fundja fundit është duke bëj sakrificë për Zotin, është duke bëj diçka për Zotin. Ama edhe Zoti i Madh nuk është se ka marrë në konsiderat një gjë të tillë. Edhe Zoti i Madh çfarë tha? Kullu amal ibn Adam la illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Çdo punë që e bën njeriu e bën për vete, përveç agjërimit, atë e bën për mua. Dhe unë di si shpërblej për agjërimin. Për këtë arsye kam thonë, Allahu në përgjithësi i ka tregu se vapet dhe mënyrës si shpërblen veprat e mira, përveç agjërimit. I Madhi Zot e ka lënë surprizë për në ahiret. Allahu e ka lënë surprizë për në botën tjetër se si do tjetë shpërblimi i agjërimit. Rregullon njeriu raportet e tij me Zotin Xhelel Xhelaluhu se zemra në Ramazan zbutet. Se syu në Ramazan njomet. Se njeriu në Ramazan ka mundësi të reflektojë për të kaluarën e tij. Pse? Sepse është agjërushëm. E duke qenë trupi më i lodh, e shpirti më i fuqishëm, ka mundësi njeriu me e pa veten më mirë. Ka mundësi me i kontrollu punët e tij më mirë. Dhe mundësia e pendimit të njerëzve në Ramazan është më e madhe sa në çdo kohë tjetër. Po pse? Po
dyrët e xhenetit janë hap. Kjo ka ndikimin e vet. Dyrët e xhenemit janë mbyll. Kjo ka ndikimin e vet. Shejtan dhe dreqnit janë lidh. Janë pangos dhe kjo ka ndikimin e vet. Nëse shejtani deri dje lëviste në trupin tat nëpërmjet damarve se kishte ushqim mbollikshëm, e kishte gjithçka, në Amazon gjërat ngushtohen, damarët ngushtohen, edhe lëvizja e tij nuk është ajo që ka qenë më përpara, kështu që njeriu ka më shumë hapësira për të rregulluar punët e tij me Zotin Xhelaluhu. Ramazani është një mundësi e afrimit të njeriu me Allahun Xhelaluhu, sepse me Ramazanin i bindë dhe gjunahet. Dhe sa më i pastër të jetë njeriu nga gjunahet e tij, aq më i lirë është shpirti i tij për t'u afruar me Zotin Xhelaluhu. Pejgamberi sa më çfarë tha? Në sa më Ramadan e imanën uhtisaben, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ai i cili agjeron në Ramazanin me besim dhe duke shpresuar shpërblimin e të madhit Zot, Allahu Xhelaluhu ka për t'ia falë gjitha gjunahet që ka bërë më përpara. E një njeri i cili është pa gjunah është më afër Allahut se sa një njeri cili është i ngarkuar me gjunahe. Pse? Se gjunahet nuk të lejnë ta shijosh dashurinë e Allahut Xhelaluhu. Gjunahet nuk të lejnë që ta ndjesh Allahun Xhelaluhu. Gjunahet në shumë raste janë bërë sebeb për mua dhe për ty që të kemi probleme me namazin, të kemi probleme me dhikrin, të kemi probleme me haromin, të kemi probleme me syt, të kemi probleme me veshët. Gjunahet rëndojnë. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Ta çliruam gjoksin o Muhammed. Dhe ti derdhëm peshat e rënda, të cilat të kishin rënduar ty shpinën. Kush ishin peshat e rënda që ja kishin rënduar shpinën Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Gjunahe. Allahu i tha ti kanë falë gjitha o Muhammed. Çfarë ke bëu, çfarë do të bësh? Atë çdo njeri që ka gjunahe dhe mëkate është i rënduar. Dhe gjithë secili prej nesh është duke udhëtuar tek Zoti. Gjithë secili prej nesh. Njeriu është udhëtar, qysh nga momenti që lind dhe vjen në këtë botë deri në momentin kur do të vendosë valizhen e tij në xhenet ose në xhenem. E ky udhëtim për tek Zoti mund të jetë i shpejtë, si ta pejgamberi sa selam. Dhe ka prej njerëzve që ditën e gjykimit urën e siratit do ta kalojnë me shpejtësinë e dritës. Dhe ka prej atyre që ta kalojnë si drita e rufes. Dhe ka prej tyre që ta kalojnë si drita. Dhe ka prej tyre që ta kalojnë si kuajt e shpejt. Dhe ka prej tyre që ta kalojnë si garuesit, si ata që fitojnë çmime dhe marrin kupa për gara vrapimi. Dhe ka prej tyre që ta kalojnë urën e siratit me vrap. Dhe ka prej tyre që ta kalojnë urën e siratit shpejt. Dhe ka prej tyre që ta kalojnë urën e siratit dal nga dal. Dhe ka prej tyre që do t'i kapit diçka në urën e siratit, herë shemen, herë qohen, herë qohen dhe herë shemen. Në sajt të kujt ndodhë kjo pun, si që ka ecë njëriju në këtë botë për të kallahu, do të ecë në ditë në gjukimit në urën e siratit. Atër Ramazani është një mundësi e madhe që njëriju të ecë shpejt për të këzotë i ti. Dhe njëriju të jeti qliruar për të uthuar sa më shpejt të kallahu Gjellë Gjellalu, për të fitu knajsin Allahut, për të fitu dashurinë e Allahut Xhelle Xhelalu. Ramazani dhe agjërimi është një mundësi e mirë për të rregulluar raportet me Allahun Xhelle Xhelalu, se Allahu Xhelle Xhelalu agjëruesit në Ramazan i ka dhënë disa oferta në raport me lutje dhe me duat që si kanë kohë tjetër. Për shembull, agjëruesi gjatë agjërimit ditën ka një lutje që nuk i refuzohet. Hadith është i saktë. Agjëruesi në momentin kur e çel iftarin ka lutje që nuk ja refuzon Allahu Xhelal Xhelaluhu. Hadithi është i saktë. Momentin e syfyrit. Wa kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Dhe në kohën e syfyrit ata dhe kohën e syfyrit e kaloishin duke bëu istighfar Allahu Xhelal Xhelaluhu. Koha e syfyrit, 1/3 e fundit natës. Që Zoti thot kush ka në hall të asgjë? Kush ka në breng ta çliroj? Kush ka në dëshirë që t'ia plotësoj? Kush ka në gjunah që ta fal? Derisa të thirrasi muezini e ezanin. Mundësi që nuk t'i jepen kohë të tjera. Për këtë arsye në ajetet e agjërimit, si mbyll Zoti Xhelaluhu ajetet e agjërimit? O idha sa alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an.
Nëse robët e mi o Muhammed të pyesin për mua, unë jam pranë tyre, i përgjigjem lutjeve të tyre. E përmeni pikrisht mas ajeteve dhe agjërimit, që do të thotë se Allahu Xhellal Xhelaluhu është më i përkushtuar ndaj teje në Ramazan, të dëgjon më shumë lutjen tate, dhe ka për të përgjigjë më shumë lutjes tate në Ramazan. Sa e përmeni Zoti këta jetë mas agjërimit direkt. Dhe nuk tha Zoti si thot gjithmonë në Kur'an, jes elune ke kul, jes teftune ke kul illahu juftikum, të pyesin ty o Muhammed thuaj, kërkojnë fetva për e teje thuaj, këtu tha, nëse të pyesin, unë jam, nuk e përmeni thuaj, që tjetë sa ma afer rëbë dhe ti, thonë djetarë të islami. Atë Ramazani është një mundësi e madhe për gjithë se cilin për nesh, për të regulur raportet me Allahun Xhellal Xhelaluhu, sepse i madhi Zot, Allahu Xhellal Xhelaluhu ka sjell në Ramazan një lloj falje të veçantë. Njeriu mund të falet gjatë gjithë vitit, mund të lutet gjatë gjithë vitit. Mirë, po falja e Ramazanit është diçka e veçantë. Çfarë e bën të falme në Ramazanit të veçantë? Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Men qama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ai njeriu që falet në Ramazan me besim dhe duke shpresuar shpërblimin e Allahut, Allahu ka për t'ia falë gjitha gjunat që kanë kaluar më herët. Pra nëse agjëro, të falen gjunat. Nëse falesh, të falen gjunat. Po mirë më vëlla, mi fali gjunat mua Ramazani. Çfarë ngeli më për t'u fal? Ti mendon se ke aq pak gjuna? Po ti mos harro më zotni se ti edhe kur njeh në Ramazan prap bën gjuna. Kështu që ke nevojë vazhdimisht të pastrohesh. Ke nevojë vazhdimisht të shlirohesh. Po edhe nëse ti je mashallah, siç mendon ti dhe unë për veten tonë, se ne për veten tonë çfarë mendojmë? Ne themi jemi mashallah. Kurse pra të tjetrin themi ai Allahu zoft. Ka këtë, ka këtë, ka këtë, ka këtë, jemi mashallah. Për të kontrollu të tjerë dhe për t'i bërë analizat të tjerëve, jemi mashallah. Kurse për t'i bërë analizat vetës tonë, jemi inna lillahi o inna ilaihi raji'un. Po edhe nëse ti mendon se je mashallah, pa ke nevojë që Zoti t'i ngrej gradët. Çfarë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në lidhje me faljen e Ramazanit? Men qama ma'a al-imami hatta yusallim kutibe lehu ejru qiyamil lejle. Kush falet me imamin derisa të mbarojë imami, Allahu xhelal xhelalu do të japësh problemin se kur është fal gjithë natën. Ky është Ramazani. Dhe një moment tjetër që njëri të shtoj seçdet. Se kur ti shton seçdet, i afrohesh kujt? Allahu xhelal xhelalu. Për këtë arsye është prej sunetit që ditën e xhuma imamin namaz në sabah të kënoj dy sure. Njëra ka emrin seçde dhe lexohet në rekatin e parë, dhe tjetra ka emrin insan dhe lexohet në rekatin e dytë. Mendon një herë se kush është urtësia e kësaj gjëje? Urtësia është se insani nuk bëhet insan para me ballë në seçde. Para me ballë në seçde nuk mund të jesh insan. Nuk mund të jesh njëri normal para me ballë në seçde. E njeriu nuk mund të arrijë tek Allahu dhe nuk mund ta shkurtoj distancën mes ti dhe Allahut para në seçde. Dhe vjen Ramazani për të shtu seçdet, për të asa më shumë seçde. Fejnë në kellen të sgjude lillahi seçdeten, illa rafa ake biha daraje, u hatla biha anke sije. Se ti sa herë që i bjerë në i seçde Allahut, Allahut të shinë gjuna dhe të lartëson në një gradë. Për këtë arsye i tha Rebijut, i tha atij sahabiut nderuar Rebijas, kur i tha pejgamberit Zotit, "Duhet të jem me ty në xhenet." Tha pejgamberi, "Kërkon ai gjë tjetër." Tha, "Jo, duhet të jem me ty në xhenet." "A më the kërkon çfarë dush?" "Përderisa më the kërkon çfarë dush, duhet të jem me ty në xhenet." Tha pejgamberi, "Po kërkon ai gjë tjetër." Tha, "Jo, jo, duhet të jem me ty në xhenet." Çfarë i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? "Qala idhan fa inni alayha bi kathrati sujud." Tha atëherë më ndihmo ti mua që unë për t'i lutëm Zotit kem një arsye më shumë duke i ra Allahut shumë në seçde. Dhe kjo mundësi të jepet në Ramazan. Kjo mundësi do thotë anjoni na jepet dhe jashtë Ramazanit. Po, të jepet dhe jashtë Ramazanit. Jashtë Ramazanit janë shejtanët në përkom. E ta lehtëson shejtani me nejtë në Facebook gjithë natën
po jo me falë namaz në vitrit. Ta mundëson shëjtani me net, me pi qaj, me x-in, apo me y-in, apo me z-in, me morë për goj njerëzit me rralë, e duke përfundu me muezinët, me imamlarët, me myftilerët, e duke përfundu me dietarët e islamit, ta letëson shëjtani 4 orë ti se keni hiq kafen, as qajin. Kurse në Ramazan është muhabet tjetër. Pastaj në Ramazan njëri është më i përgatit. Dhe në Ramazan njëri i thot nefësit, priti herë, priti se do të falë të ravit. E kur i maron të ravit edhe po desh me net me bo muhabet, vjen koha së fyrit, nuk i hepet mundësia. Atër momenti mirë për të regullu raportet me Zotin, për të afru më shumë me Zotin, për të çliruar nga gjunahet dhe për të ndjerë më shumë Allahun, dhe për të ndjerë më shumë dashurinë e Allahut, dhe për të ndjerë më shumë zgjedhjen që të ka bërë Allahu xhelel xhelaluhu. Të ka dashur fort, po të dha jetë deri në Ramazan, vallahi do fort. Pastaj varet se si ja kthen ti Zotit këtë dashuri që ai ka për ty. Për këtë arsye e kemi thonë disa herë, nuk është interesante që të zej Ramazan e gjallë. Interesante është, a do t'ishtë i sukseshëm në Ramazan apo jo? Pse, se pejgamberi sa asem tha, kem min sa imin, u arubbe sa imin, lejse lëhu min sijami hi, illë lëgju u vë lapash. Sa e sa agjërus nuk marim për agjërimit vetëm se etjen dhe urin. Që që mos tjetë, agjërimi jot, agjërimi tjil. Agjërimi cili ty tjep, etje dhe uri, lodhje dhe këputje, thu si ta shty dhe i sa të vja këshami. Kjo nuk është agjërimi që karku Zotit për i teje. Ti mos kujto se Zotit i madhë knaqet pëse ti ripa hongër dhe papi. Zotit i madhë knaqet atëherë kur ti me Ramazan eduko shpirtin tatë. Kur ti e ndjenë Zotit më shumë. Kur ti e më pranë Zotit. Kur ti ndjenë në mbërsin e imanit dhe të besimit. Se të jetullon të qka për jirtë Allahut. E Allahut a kombeson në shpirë dhe në zemër me një loj e mbëlsie, me një loj knajtësie, për këta është ty e gjia gjërusin gjatë gjitha gjërimit i qesh, i knajsh, elhamdulillah. Ha, si shkoj, elhamdulillah, se kemi një farë, elhamdulillah. Pse së është lidhja me Zotin dhe dashuria për Allahun xhelel xhelaluhu? Ramazani është një mundësi e mirë që njëriu të regulloj raportet e ti me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Po pse ti rregulloj raportet? Pse nuk i kemi punët mirë me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam? Unë them se nuk i kemi punët mirë me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Ata jap një argument se ne nuk i kemi punët mirë me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam? Po. Çfarë mendon ti sikur një ditë pa të lajmëruar vinte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe ti ishte shoqëruesi i yt. Nga agimi deri sa ta vesh kokën mbi shtrat. Ti është do të rritë me ty. Sjellja jote atë ditë, a do të ishte si sjellët e tua në ditët e rëndomta që ti kalon? Kot më bëj pyetje, sa kohë do të kalojshë në Facebook po të kishe Muhamedit sa asem krah? Sa kohë do të kalojshë me Kuranin po të kishe Muhamedit sa asem krah? Sa kohë do të kalojshim me dhikr dhe me përmendje të Zotit, po të kishe Muhamedit sa asem krah? Si do mësh abdesin, po të ishte Muhamedit sa asem krah unë tatë? Si do të ishte hyrja jote në shpi dhe dalja jote për shpiz, dhe si do të ishte sjellja jote në rrugë? Dhe si do të ishte sjellja jote me njerëzit, po të ishte Muhamedit sa asem krah unë tatë? A e kupton që ne kemi shumë mangësi për Zotin, dhe vjen Ramazani si një lloj lehtësimi për njerëzim, për t'i parë dhe i herë raportet me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Për këtë arsye muslimani në Ramazan zbaton disa synete që ndoshta jashtë Ramazanit edhe i kalon mazdore, edhe i ka harru. Siç është për shembull le të themi synetet e namazeve. Në një herë e kam thonë edhe në gjuhë qortimi. Njerëzit fetar dhe njerëzit praktikues të fesë dhe njerëzit e sunetit kanë një smundje të rrezikshme. E kjo smundje rrezikshme ka emrin mësimi i suneteve. Po çfarë problemi ka me mësuar robi sunetet? Ka i problem. E problemi është se shumë njerëz i mësojnë sunetet për t'i lënë. Domethënë është sunet. Marrën namazin dhe del për xhamie me vrap. Pse se thjesht sunetet janë këto burr.
Pasha Allahun si kur ti falë të këto sunete, këtë dyqani, apo ke zyra, apo ke shpia, apo ke puna, halal. Po për Zotin e madhë nuk i falë këto sunete. Në përgjithsi flasë, nuk po flasim për njerë që i kanë kushtet Masha Allah. Dhe ju mundësot që mas namazit me shku në shpia, me falë sunete e tjere, tjere. Atë e mundësot një jutë në Ramazan që tjetë afër suneteve, falje suneteve, afër sunetit të mizvakut, ndoshta edhe era bon të vetën, pra ndaj. Afër sunetit të çeljes Ramazanit në kohën e vetë iftarit, kur e thret muezini, jo kur njerëzit e smurë me ndorë, dalin nga xhamati i muslimanve dhe shesin kashillik dhe han para se të vi ajo koha që e thret muezini. Nuk po flasim për këtë kategori njerëzish. Këta janë Zoti na ruajt prej tyre. Hëngra e syfyrit në kohën e vetë, deri kur orienton imami se duhet hëngër syfyri, jo si ata njërës që presin të zverdhët veni, se thot, ka i hadith, që këthot filan sahabi, hajshim syfyr, deri sa zverdheshin rrugët e Medinës. E gjithë djetarët e islamit kanë thënë që fjala e sahabiut nuk është argument. Ne nuk mund ta lejmë ajetin e Kuranit se ka thonë filan sahabi. Po njerëzit që kanë zemrat e ty në smundje do të kapen me diçka nga feja. Se po nuk u kapen me diçka nga feja. Ramazani është një mundësi për të ngjallë sunetin e faljes natës, siç është rasti i teravive apo namazi i tehexhudit. Namazi të muaj Ramazanit është moment interesant që njeriu të shofi se si faktikisht ai mendon se një ditë do të takoj Muhammedin sallallahu alajhi wasallam. Dhe të mendoj një hadith, është një hadith shumë interesant. I drejtohet një ditë pejgamberit sa sem shokëve të tij, ndër këshillat e shumta që ka dhënë pejgamberi sa sem, një nga këshillat më interesante që mu vallahi bilaj më ka bërë shumë përshtypje, ishte fjala e pejgamberit sa sem, ju thoshte shokëve të vet. Ju thoshte, shifni se si punoni. Nuk du që të turpurohen për shkakun tuaj përpara Allahut xhelal xhelaluhu. Sepse fundja fundit sahabët ishin nxënësit e kujt? Nxënësit e kujt ishin? Nxënësit e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Shifni se si punoni, se nuk dua që të turpërohen përpara Allahut me punët e juaja. Tani unë bëj pyetje. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë në një hadith sakt se çdo ditë hon dhe çdo ditë hetje, Allahu xhelal xhelaluhu i paraqit punët e muslimanëve. Ja paraqit Allahu xhelal xhelaluhu, kjo është çështje gajbi. Tani llogaritë e ti për shembull shef pejgamberi sa sem punët e tuja. A jeti i denjë me punët e tuja, me mënyrë se si sillesh, me adhurimin tat, që ti jesh, që të ndihet mirë pejgamberi sa sem me ty, që të ndihet krenar pejgamberi sa sem me ty, që të thot pejgamberi sa sem subhanallah, ky vlla im mas 15 shekujsh po bën punë dhe vepra të cilat e kënaqin Allahun xhela xhelalu. Logojit e pak ftyrë në Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, kur shef në vepër timen apo tatën, si bëhet. Sepse këtë bësh me një pejgamber që vallaj bilaj ati dhe më shumë e keqja jonë se sa na dhem neve. A i bëhet më keq dhe ndihet më keq dhe është më i dhimshur, më i dhimshur se sa ne për vetet tona. Më i mëshirshëm për ne se sa ne për vetët tona. Vallaj më i dashur për ne se sa ne për vetët tona. Vallaj bilaj më i kujdesshëm për ne se sa ne për vetët tona. Vallaj bilahi më prindëror se sa ne, se sa prindrit tan për ne, pasha Zotin xhel xhelalu. Kum tule kum kel walid. Un jam për ju si baba për fëmin, si nona për fëmin. Si shembulli i nonës për fëmin e vet, si shembulli i babës për fëmin e vet. Unë mendoj se Ramazani ka gjitha arsyet që gjithë se cili për nështë regulloj raportet me Muhammedin sallallahu alajhi wasallam. Ramazani është një mundësi e madhe që njëri ju të regulloj raportet e ti me Kuranin. Po vallaj, ne e besojmë Kuranin, ne e dum Kuranin, ne se lexojmë Kuranin. A ti jemi sinqerë tani, mos bëjmë rolin e të nershmit. Ne e dum Kuranin, ne e besojmë Kuranin, ne e punojmë me Kuranin, ne nuk e lexojmë Kuranin. Tani
nuk e di këto tre parat sa qëndrojnë. E vjen Ramazani që ty të të kujtoj o robi Zotit se duhet të rregullosh raportet me Kur'anin. Çfarë vlere, çfarë mirësie mund ketë ai njeri i cili për Zotin e madh, vallahi billahi, më shumë interesohet për celularin e tij sesa për Kur'anin. Vallahi. Ne në këtë kohë jemi. Në këtë kohë jemi. Nëse në njëni prej nesh harron Kur'anin në shtëpi, kush ka Kur'an prej nesh me vete? Ne gjithë kemi dalë tani me modën e çantës, ajo çanta që varet ose çanta që mahet në dorë. Wallahi billahi 98% e aty në njerëzve që i marrin këto çanta mrena nuk kanë Kur'an të vogël, se nuk ju intereson me e lexuar shumë Kur'anin. Ore, ne jemi ymeti i Kur'anit apo jemi ymeti i celularit? Nëse ti do të harrosh i ditë celularin në shtëpi, çfarë bën? I bën të gjitha shkaqet dhe arsyet derisa ta marrësh celularin dorë, se nuk ka kuptim jeta pa celular. Aty ke Facebook-un, aty ke Viber-in, aty ke WhatsApp-in, aty ke gjithçka. Po Kurani ku është? Thuhet sa Einstein i kishte thonë në kohën e vet. Njerëzit do të dalin nga natyra njerëzore nëse teknologjia bjerë në duart e tyre. Dhe ne jemi në këtë kosë. Po kalosha sot ke rruga Durrësit, po visha për në xhami. Pashë në dyqan këpucësh dhe atletësh. Kishte aty dy shitësa. Njoni ishte në fillim dyqanit, tjetëri ishte në fund dyqanit. Dhe njerëzit që po shifshin këpucët dhe atletët. Dhe u ndala kot për paqë po bëjnë shitësit. Njoni ishte me celular, dhe tjetëri ishte me iPad. Rëm thash me vete, lum për pronarin e këti dyqani. E kalon dyqanin durë të sigurta. Në kohën e zamonit, shitë si tritë në kom, shitë si të priste, shitë si bojtë reklam, shitë si fliste. Thojte, jo po kjo, të sta mushi me në këte e ke Melkur kështu, këte e ke numër kështu, jo po bjerë, jo po zbjerë, jo po hapet më vonë, ku dëgjone, tjere, tjere. Ndërsa shitë si në fjalë pritëshin, që dikush t'i thojte, ej, sa kushtojnë këto, kaq, do t'japi përgjigjen WhatsApp. Sa është duke fol me Gjigjin. Ne jemi në këtë kohë. Juve ju pëlqeu shembulli që dhash me ato dy shitësit, apo jo? Dhe gjithë secili prej nesh është njëri nga dy shitësit. A e ke pa veten tatën ndonjëherë kur i jep makinës? Aty i lexo dhe mesazhet. Aty jep dhe përgjigjet. Aty do me pa dhe në Facebook se çfarë është thonë dhe çfarë komenti është bërë. Është bërë like apo është bërë dislike? A kupton ti kujt po i robërohesh? A kupton ti kujt i e largu apo jo? Çfarë kuptimi ka jeta jote nëse ti nuk ke në ditën tatë Kur'an? Ai është shpirti i jetës. Allahu e quajti ruh. Ruhën min emrina, të dham shpirtin. Ty o Gjibril, ty o Muhammed, në përmjet Gjibrilit të dham shpirtin, pra Kurani është shpirti jotë, orë zëtëni. Nur, drit, huda, udhëzim, furkan, orientuës për t'i dalu gjonat. E ke për asyrështi sa erë që lindi fit në gjemat, bëjëp, doli fit një tekfirit gjematet, rrë gjithë ke tekfiri. Lindi më përpara fit një e tepdiot, ato që të bëjnë bida qip se ha petla, për shemun, se s'ka hangër bëjga mërës asën petla, gjëmoti, pse? Se në lërë Kuranit. Po ti ishin afër Kuranit, do t'a kuptojshin që këto njërës që bëjnë bida qip, kotë, miletin dhe ymetin, do t'a kuptojshin se këta e njërës që i kanë problemet këtu, për para se t'i kenë këtu. E kur doli fit një e tekfirit, ata që do t'ishin afër Kuranit, nuk kanë qenë dhe nuk do të ishin kur të ndikuar. Atë largësia nga Kurani na ka bërë që t'i humbim shenjat e rrugës. Më thojte njëri një ditë, a ka diçka të shpejtë që po ta bëjmë mritet imanit? Thash ka. Sa çfarë është ajo gjëja e shpejtë? Thash lexo Kur'an. Një orë o burr. Jo, elhamdulillahi rabbil alamin, smurrit imanin. Jo, më vëlla, lexoj një orë Kur'an.
automatikisht imani ka përdorrit. Atëherë Ramazani është mundësi. Pse? Sepse në përgjithësi muslimanët në Ramazan bëjnë khatme. Sepse në përgjithësi muslimanët në Ramazan ngjojnë shumë Kur'an gjatë teravive, kështu që është një moment që njeriu të kuptojë se një nga sekretet e lumturisë të tij është lidhja e fortë dhe dëgjimi i shumtë i Kur'anit. Gjë që duhet më e vazhduar edhe pas Ramazanit. Ora ç'është kjo punë me njerëzit? Ja t'u jap një shembull. E di që është i hidhët, po më mirë kur i themi gjona troç ashtu siç janë. E nisëm me xhamatin dhe bëm një hatme në Ramazan. La ilaha illallah. A ne nga ditë të fundit për Zotin e Madh sa dy fishi juaj prezantoheshin hatme. Sa dy fishi juaj këtu. Edhe unë kur ishte dita e fundit e Ramazanit, thash me veten time, thash unë sa mirë. Thash po e vazhdojmë. Se mashallah, për Zotin e Madh që nuk ka Zot tjetër përveç ti, vazhduam ditën tjetër unë edhe tre veta. Nga 303. La ilaha illallah. Ç'është kjo punë? Kurani vetëm në Ramazan? Ti a nuk e kupton se një nga sekretet që ty në Ramazan të ka majt peshë dhe zemrën ta ka çu lart është Kurani? Atë Ramazan është shans dhe mundësi që ti të rregullosh raportet me Kuranin. Ti rregullosh raportet me Kuranin kanë për qëllim edhe mas Ramazanit. Jo vetëm në Ramazan, se në Ramazan automatikisht ti je shumë i lidhë me Kuranin. E kur themi që të rregullosh raportet e tua me Kuranin, unë po flasë për gjën më minimale që do të bojë një musliman në raport me Kuranin, që është leximi i Kuranin. Ramazan është një mundësi e madhe, thamë që njëriu të rregulloj raportet e ti me vëllezërit e ti musliman, me besimtarët. Po pse? Allahu Xhelel Xhelaluhu në Kur'an kur foli për Ramazanin nuk foli në njerëz, po folin shumës. Pejgamberi sa sem kur na udhëzonte për Ramazanin, çfarë thoshte? Agjëroni ditën që agjërojnë muslimanët, njerëzit. Dhe boni bajram ditën që ta bëjnë njerëzit. Pra e ka lidhur Allahu Xhelel Xhelaluhu adhurimin e agjërimit me njerëzit. Për këtë arsye, nëse del dikush në malin e korabit ose në malin e dajtit për ta parë hënën dhe e zejmë se e pa hënën dhe erdhi tek kadiu tek gjykatësi, që në rastin ton është komuniteti musliman shqiptar, dhe i tha që unë dëgjoj kam pa hënën në ku dëgjojnë e tjerë e tjerë, dhe i tha komunitetit, ti nuk plotëson kriteret. Tani a i plotëson të kjo robi kriterët, apo jo? Këtë punë e dajnë ata. Ata janë udhëheqësit tanë dhe ata janë institucioni zyrtari cili përfaqëson zërin e muslimanëve në Shqipëri. Vjen mirë, vjen keq, pëlqen, s'pëlqen, e omë, le idhët, kjo është e vërteta. Dhe nuk ja pranoj. Nuk ja pranoj. Tha ne do të hecim, si që kemi, këtu të shkrujt me. Ky personi që e ka pa honën me sytë e ballët, në fejnë islame, a i lejohet këti vetë, vetëm këj pa i thonë pa bo fitne tek njerëzit, se me bo fitne nuk lejohet. Po këj vetë, këj vetë, a lejohet që ta gjërojë, ore ka pa honën me sytë e ballët. Dietarët e islamit kanë thënë, këti nuk i lejohet që ta gjërojë Ramazan, edhe pse ka pa honën, as vetëm qeft, as pa ju thonë njerëzve. Ka thonë Shejhul Islam të mije, dhe nëse nuk ja pranon kadiju, pra udhëheqësi, gjykatësi, këti njeri ju dëshmin, këti nuk i lejohet të agjërojnë vete, edhe pse ka pa honën me sytë e ballit. Pse? Pse agjërimi është adhurim unifikues i zërit të muslimanve, jo për çarës. Njerëzit që janë jashtë xhamisë, njerëzit që janë jashtë praktikimit të fesë, nuk e kuptojnë dot këtë meselë dhe këtë çështje. Çfarë do të thonë njerëzit jashtë xhamisë? Pas ka dy fe. Edhe fet janë dasi partitë politike, këto kanë një ditë, këto kanë një ditë. Këto e bëjnë bajramin me një ditë, këto e bëjnë bajramin me një ditë tjetër. Impakti që lën ti tek shoqëria e cila nuk ka lidhje me fenë e Zotit, është pozitiv apo negativ? Është shkatërrues, Allahu na ruaj. Atë është një moment Ramazani që të rregullohen raportet dhe të vëllazërohemi edhe më shumë.
Dhe se njeriu në emër të vllazërimit dhe në emër të dashurisë për hir të Zotit duhet sakrifikojë disa gjëra. Edhe nëse i ka pa me sytë e ballit, në emër të dashurisë, në emër të unitetit, në emër të vllazërisë, duhet me sakrifiku. Argumenti, pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam sakrifikoi një nga urdhnat e Zotit. Kush ishte urdhni i Zotit? Ani tebi millet e Ibrahim, ndiq fenë që të kalon Ibrahimi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, një nga urdhnat e Zotit që ndiq fenë Ibrahimi nuk e zbatoi dot. A e dini pse nuk e ka zbatuar dot? Nuk e zbatoi dot se tha ja Aisha, "Laula an qawmaki hadithu ahdin bil Islam lahadamtu al-Ka'bata wala banaytuha ala qawaid Ibrahim." O Aisha, vetëm se janë njerëzit të rinë fe, nuk e kuptojnë fenë mirë. Se unë do të kësha shem qabën dhe do të kësha ndërtuar ashtu se që ka ndërtuar Ibrahimi a.s. Pejgamberi nuk e ndërtoj qabën ashtu se që ka ndërtuar Ibrahimi. Pse? Se njerëzit ishin të rinë fejnë islame dhe nuk donde që njerëzit ndjenin lëkundje më u bodi kush se bep për të lëkund fejnë njerëzit dhe besimin në tyni. Unifikimi i zërit muslimanve, vlazërimi i muslimanve dhe dashuria për hir të Zotit let ketë edhe taks, ja vlen, është më rëndësishme. Është më rëndësishme. Se i than, o profesor, i than Abdullah ibn Mesudit, i than nxënësit e ti, ti na ke mësu neve që kur je në udhtim obligohesh ta shkurtosh namazin. Pse ti nuk e kundërshton Othmanin radiallahu anhu, i cili kur bëhet imam dhe është udhëtar e fal namazin 4 rekat në haxh? Çfarë tha Abdullah ibn Mesudi? Përgjigja: kale el fitne të sherr. Përçarja është e keqe e madhe. Ky sahabiu që la një vajib në emër të unifikimit zërit muslimanve ishte nxënës i kujt? Nxënës i kujt ishte? Muhammedi sallallahu alajhi wasallam. Nxënësi Muhammedi sallallahu alajhi wasallam. Domthonjë që Muhammedi sallallahu alajhi wasallam na ka mësuar që unifikimi i zërit muslimanëve është detyrë fetare. Dhe mbi detyrë fetare dhe përgjegjësi e madhe që duhet ta realizojnë muslimanët. Dhe sa ata njerëz të cilët në emër të sunetit dhe për të bënë një sunet, për çajin musliman, duke dhënë 2 ditë Ramazani, duke dhënë 2 ditë Bajrami, vallahi billahi vetëm me sunetin nuk kanë lidhje. Dhe më thoshtë njëri prej tyre, pse tallesh ti me ne? Thu, kanë dalë ndajtë, kanë dalë në korab. Thashë se fitnja që keni bosht më e madhe se sa e tallë mja imja. Fitnja dhe sherri dhe akuzat që keni hedhë ndaj hoxhallarve, se janë qitur, se jo interesojnë karriget rotulluse, se i josh paraja, i ka josh shtetja, komuniteti, është më e madhe se sa kur unë tallem me ju në hutbë të xhumas dhe them njerëzit që dalin në përmale dhe në përkodra për të kërkuar honën se ku është. Kjo është më e madhe vallahi. Si tallesh ti me ne se ne po zbatojmë një sunet? Kur mos u zbatoft ai sunet që çon në ekzekutimin e referencës së besueshmërisë së njerëzve në akuzën e hoxhallarëve dhe dietarëve, duke i lënë njerëzit pa referencë, duke i lënë njerëzit me referencën e njerëzve që bërtasin, në referencën e njerëzve që qajnë, në referencën e njerëzve që flasin emocionalisht, në referencën e njerëzve që i kthehen YouTube-it, e Facebook-ut, e internetit, se s'ka hoxhallar vëlla. E interneti, e YouTube, e Facebook-u na e shkatroi imazhin e rinisë tonë, duke i bërë objekt dhe duke i bërë pre e çdo lloj thirrje ekstremiste apo problematike, e cila në botën islame sjell dhe po sjell, dhe nëse do të vazhdojë do të sjell vetëm se tragjedi, siç po ndodh në Siri. Ramazani është një mundësi e madhe që ti të rregullosh raportet me familjen tënde. Po më vëlla, po, të rregullosh raportet me familjen tënde. Si? Në Amazon ti do të hash iftar me familjen, do të hash syfyr
me familjen, do të dalësh në xhami me familjen, do të zbatosh disa sunete të pejgamberit sa sem me familjen. Po, po, janë disa sunete që nuk zbatohen vetëm se në Ramazan. Për shembull, pejgamberi sa sem është prej sunetit na bën halal beqarët, po këto janë gjëra që do të mësojmë prej fesë. Thot nëna e besimtarëve Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na puste pejgamberi sa sem edhe pse ishte agjërushëm. Ata që janë të martum, duhet ta zbatojnë këtë sunet. Na puste pejgamberi sa sem sa herë që dilte për shtëpië, pak të zbatojë këtë sunet në Ramazan. E pritshin pejgamberi sa sem kur futej në shtëpi me gëzim dhe gëzohej kur na takonte kur futesh në shtëpi, pak të tani në Ramazan. Bëu sebeb për iftare familjare. Nuk është kënaqësi me u lavdru në fund Ramazanit dhe me thonë 30 ditë Ramazani, asi iftar s'ko më bom shpi. Allah të qovë, ti që e ke mashallah. Që ke bo, se s'ke bo iftar shpi, të rëpë të gesh. S'ke bo në jarritje mërë zotni. Nona ka qef me bo iftar me ty, baba ka qef me bo iftar me ty, gruja ka qef me bo iftar me ty, fëmit kanë qef me bo iftar me ty. S'është në jarritje, nuk e bo në shpi kjetë madhe. Atë Ramazani është një mundësi që ti të rregullosh raportet me familjen. Është një mundësi që ti të rrish më pranë familjes, duke u zgjidhur hallet, problemet, duke plotësuar nevojat e tyre. Duke plotësuar nevojat e tyre materiale dhe duke plotësuar nevojat e tyre të kënaqësive. Se dikush prej gazetarëve një herë më pyeti, pse tha ju muslimanët në Ramazan, tha, si afroheni grave, thashë ja, ke gabim. I afrohemi për nga akshomi dhe i nagim, për jo hiq. Sevap, dhe mërë sevap, si burri dhe gruja. Mos gjej se bebe Ramazonin, dakor ditën, elhamdulillah. Për natën, i pihakun. I pihakun. Inne leha alejke haqqa nja rëgjull, të si buha fi arba in li men akal. Si tha, ta gruja jote ka drejt ndaj teje minimalisht një herë në 4 net. Minimalisht, kjo është minimumi që mund bëj njeriu. E po se bën këtë punë në Ramazan kur ta bësh. Atë një mundësi më shumë për të lidhë me familjen, për të afruar me familjen dhe për të rregulluar raportet me familjen. Po pse pikërisht Ramazani, ta them unë? Ramazani pikërisht sepse shejtani në Ramazan është i lidh. Dhe shejtani i ka vënë një synim vetes vet. Synimi i shejtanit kush është? Të shkatërrojë një familje muslimane. Kështu që jashtë Ramazanit ai është aktiv online. E ke gjithmonë free online që ai ty daj prej gruas, ftofi prej gruas, tutoj prej gruas. Në Ramazan shejtani është offline. Kështu thotë pejgamberi sa selam. Kështu që nëse gjatë gjithë vitit ke thonë, ah, shejtoni, s'po më lëmë nejtë me grunë, s'po më lëmë i dhonë hakun grusë, po në Ramazan, që është një lidhë drejqi, me pranga me zinxhirë, atër nuk që ka problemi kë shejtoni, orë zotni, problemin e pas ke këtu ose këtu, o e ke këtu, ke problemi psikike, halët e dy njësë të kanë bo me harru, se që është gruja, dhe bashkëshortja, o e ke problemin këtu, se aj shumë i ke kulotë sytë, sa që gruja mon nuk ty fare në list. Allahu na falt, Allahu na mshiroft. Nuk e përja shtoj vetën time, edhe unë jam pjesë e kësaj shoqërie që kër jetë makinës, kër hypën në autobus, kër shkonë punë, kër vjenë prej punë, që ta përja me i sasërem? Shigjetë e helmuar në zemër. Mën tjetë dhe kuj shkaku dhe se bebit, pak të në Ramazan, je më i ruajtur dhe më i mbrojtur. Dhe Ramazani është një arsye më shumë për t'i kushtuar familjes, po vallaj, për t'i kushtuar familjes, për t'i dhënë hakun familjes. Do të thotë, unë e di se çuna deri çka thon, po ne që kemi gra, edhe ju keni hakun e familjes, mamës dhe babës. Me i dhënë hakun, me e puth mamën mballë, edhe babën, me e puth dorën. Me e kënaq, me i plotësu dëshirat. Mos me aprish qefin.
Nëse një derë e xhenetit e ka emrin Rejan, e ka emrin El Walidu, prindi. Nëse një derë e xhenetit e ka emrin Rejan, xheneti i gjithë është nën kom të nonës. A themi në Ramazoni xheneti, a Ramazoni xhenemi? Nën kom të nonës e ke të gjithin. Të gjitha dyrët e xhenetit i ke nën kom të nonës tate. Knaqe, boj qefin. Çfarë rini është kjo rini që i ka humbë shijen, ëmbëlsia e faqes nonës? Si bëhet me puthma nonës? Sa është vyshk nona? Faqja e saj është trash. Faqja e saj nuk ka dritë dhe nuk shkëlqen. Wallahi bila, ju nuk e di, do më thonë, se sa keq i bën ky njeri vetes vet. E sa humb ky njeri faktikisht nga mirësitë e Zotit xhel xhelalu. Kështu që Ramazani është një mundësi e madhe e afrimit me prindrin, e rregullimit të raporteve mbas shortën, e afrimit me fëmijët. Të mësohet feja më shumë, ti marrim në xhami. Kënaqen fëmijët kur i merr në xhami. Ju mbet në mendje, ai ke pa disa prej moshës vjetër në mesin ton, që mas i ra komunizmi u futën fej me njëherë. Kush ishte arsyeja që ato u futën fej me njëherë? A e dini kush ishte arsyeja? Sepse thoshin kur kemi qenë të vegjël na merrte tata në xhami. Na ka pas marr lala në xhami kur ishin të vegjël dhe ju kishte mbet që i ka marr lala apo tata në xhami. E nëse ti nuk e merr fëmin tat në xhami, sidomos në Ramazan, nëse vjen vdekja dhe fëmia jot nuk dihet se ku përfundon dhe se si përfundon dhe se ku e çojnë hallet e jetës, e vetmja gjë që mund ta marrë këtë njerëz që të kujtojë diçka nga feja e tij, mund të kishte qenë xhamia, po ta kishte marrë ti me vete. E ti nuk e ke bërë këtë punë, atëherë çfarë mbetet? Ka vetë punë. Ka vetë. Atëherë fundit fare, Ramazani është një mundësi e madhe shumë që ti të tregosh vetes tatë vendin. Ti tregosh vetes tatë vendin. Ti thosh mjaft më, mjaft më ke udhëheq, mjaft jam bindë. Tani do të ndryshojnë raportet. La nefsun e marëtun bisu, në nefsun lëvame para Ramazanit. Dhe në Ramazan, në nefsun mutme innetun. Nga një nefs tip që vazhdimisht të uzon të kekeqja, në tipin që qorton veten para Ramazanit dhe u prit, o Zoti më, çfarë pas kem bën? Çfarë pas kem bën vetes? E masi të filloi Ramazani, në atë tipin e njeriu të qetë dhe të lumtur. Ramazani është një mundësi e madhe që njeriu të kontrollojë egon, që njeriu të kontrollojë ngutjen, që njeriu të bëhet më sabërli. Se pejgamberi sa më tha, i dha kanë jo mu sawmi ahadikum fela yarfath wala yafsuq. Nëse ndonjëri prej jush është në agjërim, mos shaj, mos ofendoj, mos plasi keq. Çfarë bën ty që mos ti jesh i tillë? Kontrolli ndaj vetvetes. E në Ramazan ti ke shumë mundësi të kesh kontroll ndaj vetvetes sesa jashtë Ramazanit. Atëherë tregoje veten tatë në Ramazan se ti je i aftë. Ti marrësh ndonjëherë frenat në dorë. Se deri para Ramazanit çfarë thot njeriu? Ah, shejtoni. Ah, shejtoni. Ah, shejton. Edhe shejtoni ti ngel hatri thot se më u gjitha mu. Gjitha shejtonit, po në Ramazan. Atëherë merr situatën në dorë, merr frenat në dorë, sidomos në Ramazan. Atëherë siç e pat dhe siç e tham, Ramazani është një mundësi e madhe dhe kjo mundësi për këtë vit do të filloj me datën 18 qershor, insha Allahu Teala. Muslimant, sa ato tjerë që do të dalin maleve, nuk e di se kur do të fillojnë, Allahu zoft e mas në sprovoft me sprovat e ty në ja Rabbel Alemin. Allahu me gjalha dhe lë gjemë mërhum, magfor, o Allah bëje këtë grumullim njerëzish dhe këtë të bim njerëzisht të falur dhe të më shiruar. O Allah, o Zotë gjithësis, na mundëso që mos dalim për kësaj xhamie sot, vetëm se me gjunahet falura dhe me mëkatet shuara, si që nga bashku Allahu në nënkupolin e kësaj xhamie me
prezencën e këtij imami të nderuar dhe hoxhës nderuar Abdullahit, Allahu na bashkoft në hijen e arshit të tij, Allahu na bashkoft në firdausin e tij. Amin. Zoti ju nderoft e ju shpërbleft. O sallallahu sallam mubarak ala abdihi wa rasuli Muhammed. Hoxha Ahmedi, Allahu ta shpërbleft për fjalët edhe për këshillat, Zotit nderoft, edhe juve vëllezër, ju falenderojmë sinqerisht. Elus Allahu xhaleshanu që të na ketë mundësuar shpërblimin edhe mirësinë e kësaj natë të begat. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha